Tani kemi një meselë tjetër që është edhe kjo e rëndësishme. Për çdo njeri, shejtani i mallkuar ose më thimi iblisi, se shejtani ka shumë iblisi një është, ka caktuar për çdo frym, për çdo njeri, një shejtan që t'i ri gjithmonë pranë. Ti edhe nëse thu a'udhu billahi minash-shaytanir rajim, ai nuk ikën. Shumë kush mund të bëj pyetjen, si ka mundsi? Ne kemi argumente që ikën, jo pashallahu, ai nuk ikën, ka argumente tjera për këtë. Ai zhvlerësohet. Nuk ka më fuqi për momentin vetë të nxisë dhe të cys për keq, por rrin gjithmonë me ty dhe unë do ta sjell inshallah argumentin e kësaj. Fillimisht kemi hadithin që transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Aisha radiallahu anha, e cila thot: "Kharaja min indiha Rasulullah sallam", pejgamberi doli prej saj në dhomën ku flinte Aisha radiallahu anha, doli një natë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Aishës i doli gjumi. Edhe filloi të kontrollonte të gjendën vet me përmejet ku ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi në formë shakaje i thot Aishës: "E fëghirti?" U bënë xheloze për mua, për meje. Edhe Aisha kthen me të njëjtën fjalë, thot: "Kush është ai që nuk bëhet xhelos për ty? Jemi i dashmi Allahut, jemi i mirë krijesave, po s'bunon xhelos për ty, më vjet kush do bëhet tjetër." Atëherë këtu fillon argumenti, thot pejgamberi: "E fa e khadhe ki shejtanuki?" Më fjalë të ngacmoi dhe çyti shejtani yt, u çuditë Aisha. "E wa ma'i ya shejtanun?" I thot Aisha: "Pas kam shejtanun." Po i thot Rasul alayhi salam: "Wa ma'a kulli insanin." Jo vetëm ti, po çdo njeri ka shejtanin e vet. I thot pejgamberi alayhi salatu wa salam. Atëra Aisha i thot: "Wa anta ya Rasul Allah?" Kur po fjal për çdo njeri, o ti njeria, edhe ti o i dërguari Allahut ka shejtanin, thot: "Wa ana kadhalika." Dhe un kam shejtanin tim. "Illa anna Allah azza wa jalla a'anani alayhi hatta aslama." Vetëm se Allahu xhelle xhelalu më ka ndihmu shumë në çështën e këtij shejtani që mri gjithmonë pranë, thot, dhe derisa ai u bë musliman. Derisa ai u bë musliman. Në një transmetim tjetër te Imam Ahmedi, thot pejgamberi selam: "Fala ya'muruni illa bihaqin." Ai nuk më urdhëron mua vetëm se për të vërtetën. Domethënë, iblisi e ka çu këtë shejtanin për pejgamberin, sikur shejtanët e tjerë për çdo frym dhe këto momente që ne po ngjojmë këtë ders me fjalë. Gjithë kemi shejtanin ton, a do të thotë që ai nuk shputet asnjëherë nga ne? Atëherë shejtani i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke qenë se Allahu xhelle xhelalu e ka bërë të mundur që profeti mos jeti pa gabushë, mos bëj asnjëherë mëkate me fjalë që do të meritoj zjarrin e xhenimit, atëherë s'ka çfarë më bëj pejgamberi selam. E ka kuptuar ky lloj shejtani që skepsit i bindesh iblisit, por duhet i bindesh Allahut xhelle xhelalu. Mirë po, quhet shejtan ky sepse e ka quar iblisi me këtë lloj vepre ose me këtë lloj pune. A në të vërtetë ai është musliman? Në të vërtetë me fjalë, ai është xhin, ta quhesh me fjalë xhin, musliman që e ka pranuar Islamin. Në një transmetim tjetër tek Muslimi, po ashtu nga Abdullah ibn Mas'udi, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min al-jinn wa qarinuhu min al-mala'ikati." Thot nuk ka ndonjëri prej jush vetëm se është caktuar, thot, qarinuhu min al-jinn wa qarinuhu min al-mala'ika. El qarinu në gjuhën arabe quhet me fjalë një person që rrin shumë afër. Ky shejtan e ka quajtur pejgamberin El Qarin sepse rrin gjithmonë afër me njeriu. Mirë po, nga ana tjetër Allahu xhelle xhelalu po ashtu ka caktuar për çdo njeri fjalë këtë melek. Nëse iblisi ka urdhënuar shejtanët, Allahu ka urdhënuar melekët. Pra nuk për më tregu që nuk je i humbur njëri dhe skepse të bëhesh pesimist dhe sepse nuk e pse tregohesh i pafuqishëm, përkundrazi bindju Allahut xhelel xhelalu, ke ushtar të bindur të Allahut që janë melekët me fjalë, janë më të fuqishëm se shejtani. A nëse s'don të bindesh Allahut xhelel xhelalu, s'don me fjalë don ta injorosh forcën e këtyre melekëve që i binden Zotit, atëherë me fjalë shko te krahu tjetër tek iblisi dhe ushtarët e tij. Shejtani. Edhe të çuditur e pyesin sahabët pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të njëjtë pyetje se Aisha, edhe ti u dërguri Allahut kemi fjalë një të tillë, po edhe un kam një të tillë dhe ai nuk më ai më fjalësh bëu musliman, pra ose siç vjen transmetimi tjetër që thotë wala ya'muruni illa bihaqin, ai nuk më urdhëron mua vetëm se për punë të mira, vetëm se për të vërtetën. Tani kush argumenti? Ne dim shumë mirë që shejtani kur këndohet e zani ikën.
Po ashtu mi fjalë kur ti kërkon mbrojtje Allahut xhelle xhelalu nga shejtani mallkum a'udhu billahi minash shaitani rrajim ose siç vjen suneti faktikisht me qira rasti kur të këndojmë Kur'an për shembull themi a'udhu billahi semi'il alimi minash shaitani rrajim. Kjo ka ardhur nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Lejohet shkurt, e kanë kënuar sahabët aq shkurt mi fjalë, por ke më shumë sevape, më shumë shpërblime nëse e ndjek këtë lloj rruge që ka ndjek pejgamberi alayhi salatu wasalam a'udhu billahi semi'il alimi minash shaitani rrajim. Shejtani ikën, janë shejtanët e përgjithshëm që largohen. Kurse shejtani i cili qëndron gjithmonë me ty, ai nuk largohet. Argumenti ku është? Argumenti është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Idha staiqadha ahadukum min manamihi", kur të çohet ndonjëri prej jush nga gjumi i tij, "fatawadda'a فليستنثر ثلاثا فإن الشيطان يبيت على خيشومه". Thot, kur të qodë në mëngjes në njëri për jush dhe merë abdes, atëre le t'i shplajnë mirë hundët e ti, sepse me fjalë shejtani thot, ka kaluar natën në khajshum. Khajshum në gjuhën arabe, qëtë nga përbrenda pjesa e fundit të hundit. Mirë, e fundit mrenda dhe është këtu. Kur flenë njëri u gjumë, rinë aty. Këte në ka të regu kush? Pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam në hadith të Bukhariu dhe Muslimi. Pra hadithet më të sakta. Të një lindë pytja, me këtë hadith ku ti është drejtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pa besimtarve për muslimanve? I është drejtu muslimanve, të cilët vetë pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam i ka mësu sa herë sahabet me fjalë, jo vetëm që ta përmendin Allahun xhelle xhelalu, të këndojnë kul a'udhu bi rabbil falak, kul a'udhu bi rabbin nas, që fundi fundit përmend edhe shejtani aty, syte shejtanit e kështu me radhë. Jo vetëm kaq, por presionitesh me fjet, me abdest, e megjithatë ai nuk është largu. Por gjen një vend aty, struket tek trupi i njeriu. Struket brenda trupit njëriut ky shejtan, mirë po kur ti e përmend Allahun xhelle xhelalu, ai shfuqizohet. Pra nuk ka fuqi të cys dhe të nxis për keq në momentin që ti zgjohesh. Dhe nuk e përmend Allahun xhelle xhelalu, ose gjatë ditës për ditë ose gjatë hyrjes në shtëpi, dalës nga shtëpia, nuk hyn me bismillah, nuk del me bismillah kështu më radh, atëherë ai vet funksionon, futën funksion. Pse? Sepse ti mi fjalë nuk e kërkuar mbrojtjen Allahut xhele xhelalu dhe nuk e kërkuar mbarvajtjen nga Allahu subhanahu wa taala. Së paku me thani bismillah. A nëse ti thun ato lutje që i ka kënuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është akoma më mirë. A nëse kënon surën e fundit që të ruhesh nga shejtani, është akoma më mirë mi fjalë, siç i ka kënuar vet pejgamberi ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.